Disa janë të lumtur. E dikush mohon ekzistimin e lumturisë. Qytetarët i kanë të ndryshme dhe përkufizimet për lumturinë. Për dikë ajo është kur i ke të gjitha. Krejt i kam, familjen, dashninë edhe pare sa dush. Këto dallime në përkufizime dhe gjendje emocionale, ata që u intervistuan nga klani kanë diçka të përbashkët. Asnjëra palë nuk e din se në botë shënohet një ditë e veçantë për lumturinë, e që është 20 marsi. Së këmë ditë heqë është dita e lumturisat, po shkoj rrugën e Kumarë dhe ju bledi shka në shpe. Pas ditën e së martës, pati edhe kalimtar të tjerë të lumtur që këshin dalë në sheshet e Prishtinës. Mirëm, dhe ekstremen i lumtur. Intervistat u realizuan gjatë kohës sa po zhvilloi seanca e kuvendit për demarkacionin. E pikrisht politikanët janë ata që dikujt ja prishin lumturin. Nuk kam lumturi kur të humb territori. Dita ndërkombëtare e lumturisë u vendos të shënohet më 20 mars nga Kombet e Bashkuara, qysh nga viti 2012. Kjo ditë në Kosovë nuk u shënua me ndonjë aktivitet.